Big Brotherin nuk e fitoi unë, Luiz Eli është mjaft pesimist, unë nuk jam imazhi i duhur. Luizi ka deklaruar arsyen pse ai nuk mund të jetë fitues i Big Brother VIP sipas Luizit, nëse ai dhe Kiara janë në finale, ai do t'ia jap fitoren Kiarës. Arsyeja pse këngëtari mendon se nuk mund të fitojë është sepse ai nuk është imazhi i duhur që i duhet shqiptarëve. Luizi, duke i folur me ëmbëlsi Kiarës, tha se Shqipëria ka nevojë për brishtësi dhe ëmbëlsi, cilësi ashtu sikur se ai nuk i ka, dhe këto gjërat i ka Kiara. Unë dhe ti jemi në finale dhe ti e fiton. Dua të ta jap ty Big Brotherin se të dua e meriton. E di pse nuk e fitoj unë, sepse nuk jam imazhi i duhur që i duhet shqiptarëve. Shqiptaria ka nevojë për brishtësi, dashuri, ëmbëlsi. Nuk jam unë për këtë punë, ka thënë ai ndër të tjera.